Mirë kthyer përsëri në studio dhe është momenti që të kujdesemi pak për shëndetin edhe për veten. Ne do të flasim sot për melanoma, duke qenë se jemi në muajin maj dhe përkon edhe me muajin e ndërgjegjësimit ndërkombëtar për melanomat ose siç quhet ndryshe kancerin e shanit. Ne do të flasim këtë mëngjes me mjekën dermatologe Violeta Dajci. Mëngjes të dashur, mirëserdë. Faleminderit që erdhët. Unë nuk dua të bëj ato pyetje tipike, shumë të thjeshta për të përkufizuar melanomat, por fillimisht do doja të di se sa është rritur përqindja e personave që vinë te ju për të kërkuar ndihmë për këtë rast. Nuk ka studime të mirëfillta, si për fat të keq, por edhe për fajin ton, se kjo nuk është një gjë që duhet ta bëj instanca, duhet ta bëjmë ne mjekët. Nuk ka statistika për arsye të mos rakordimit të dhënave nga të gjithë pjesa e dermatologëve ose institucioneve përkatëse, por ne shikojmë atë që kjo patologji është të shtuar në mënyrë të frikshme. Faktorët janë të shumtë dhe të ndryshëm. Ekspozimi i tepruar në diell i njerëzve dhe pa kujdesin që ne rekomandojmë të tregohet është një ndër faktorët madhor. Janë solarët, që është një ndër faktorët që e ka rritur jashtëzakonisht shumë shfaqjen e melanomave në mosha të reja. Kjo është edhe një thirrje që ne ju bëjmë moshave të reja ose kryesisht vajzave të televizioneve që nuk duhet t'i aplikojnë këto lloj solarësh, sepse janë dhe të pa kontrolluar. Faktor tjetër është me qënë se tani njerëzit e kanë mundësin më shumë. Në qovë se për para shkoje 2 javë me pushime dhe ato 2 javë pushime ishin dhe aqë në vit, sot njerëzit ekspozojnë shumë më shumë në diel, shkojnë shumë më shumë në pushime, fillojmë që në maj dhe mbarojmë në shtator të tor, duke përjashtuar pastaj dhe ata që kanë mundësin që të bëjnë edhe gjatë periudës së dimrit në zona ku ka diel. Gjithashtu edhe veshja ose gjveshja është një qik më shtuar se sa qishte për para. Këto janë disa nga faktorët. Faktor të tjerë pastaj është edhe genetika, por në genetikë shtimi i popullsisë në Shqipëri nuk është në një shtim i madh dhe që të bjerë në sy dhe të shtoj melanomën. Kështu që ngelen faktoret e tjerë. Po, a ka një kujdes të shtuar, mund themi, vërtet nuk kemi statistika dhe çështë vërteta kjo ndodhe edhe në, le themi, mungesën e i sistemit krijuar të posaçëm për të evidentuar rastet, për të ruajtur të dhënat për në këtë rast për pacientët. Po, a ka një kujdes të shtuar nga qytetarët për të diagnostikuar në kohë, për të marrë informacion të mjeku real dhe jo ai virtual? Kjo tani është një gjë që në fakt kërkon akoma më shumë ndërgjegjësim, pjesa e virtualitetit, do me thënë ato që kërkojnë t'i gjejnë të dhënat në Google, të googlojnë ose të kërkojnë ndihmë, ose të shikojnë se ç'është një melanom dhe atyre që drejtohen me të vërtet tek mjeku. Ama, unë do të thosha që faljush medjave, por edhe punës shumë të madhe që bëjnë mjekët dermatolog, ka një ndërgjegjësim të shtuar. Pacientët drejtohen shumë më shpesh tek mjeku dermatolog kur kanë nishane, sepse ato janë tashmë të sensibilizuar, kryesisht nga ajo që ne mundohemi të përcjellim nëpër rrjetet tona sociale, nëpër kontaktet ose nëpër konferencat dhe këto simpoziumet e tjera shkencore që neve organizojmë, por edhe fal ndikimit të madh të medias, duke ftuar për shembull këto ditë në të gjitha televizionet janë mjek dermatolog që ndërgjegjësojnë se edhe muaj i melanomës ose këto ditë që i kushtohen melanomës kanë pikërisht këtë lloj efekti duhet të kenë që të ndërgjegjësojnë popullatën, të kuptojnë ç'është një melanom ose kur mund të shfaqet një melanom. Dhe një melanom në fakt shfaqet në personat kryesisht që ekspozohen shumë në diell, shfaqet në një nishan që ti e ke ekzistues, ke lindur ose e ke fituar gjatë jetës, por mund të shfaqet edhe në persona që nuk kanë fare nishane, por që nga ekspozimi i shtuar dhe i pa kontrolluar në rrezatimin diellor, ju shfaqet një nishan i ri, ose nuk e vënë re fare dhe me njëherë konstatojnë që ka një melanom. Kjo është akoma më e rrezikshme. Është e vështirë doktoresh të diagnostikosh nëse është melanom apo jo? Ne dëgjojmë shpesh për atë rregullin ABCD, në mos gabon, por mund ta bëjë një person të pa konsultuar me dermatologen. Ai rregulli ABCDE në fakt është eksaktësisht për personat, për popullsinë e gjerë.
për të kuptuar se kur një nishan, sepse me ato nuk është se vjet diagnoza e melanomës, diagnozën e melanomës e vën vetëm dermatologët, ose kur hiqet nishani pastaj në biopsi e vën dhe anatomopatologët dhe kirurgët, por në fakt neve pretendojmë që ti parandalojmë dhe ti kontrollojmë në ato fazën kur nuk, ato nuk janë bërë të rrezikshme, sepse melanoma mund të parandalohet, mund ta kapim në faza të hershme dhe ajo nuk është vdekje prurëse. Ndërsa në qoftë e lëm, ajo atëherë ka veti të jap shumë metastaza dhe metastazat janë ato që në fakt sillin dhe vdekjen. Cilësohet si një ndër kanceret më vrasës të organizmit të njeriut, por është më vrasësi që do të thot zëvën të parë ose të dytë, varet nga klasifikimi në rastet të ndryshme, por ama është edhe më i shpeshti dhe i bie të jetë i katërti. Vjen pas kancerit të gjirit, kancerit të mushkrive dhe kancerit të stomakut, që janë shumë agresiv dhe që japin vdekje kur shfaqen. Rregulli ABC është shumë i rëndësishëm. Kjo është e rëndësishme për çdo person që të kontrolloj veten. Neve themi, ose të paktën Amerikanët, shoqata e dermatologëve në Amerikë, e ka vënë këtë regull dhe jep dhe një orientim. Çdo person, një herë në muaj, dhe zakonisht thuhet ditën kur ke ditëlindjen, për shembull në qoftë se je në datën 4, çdo datë 4 të çdo muaj, duhet të dalësh para pasqyrës dhe të kontrollosh nëse ke nishane, nëse ka dalë ndonjëri ose nëse ka ndryshime. Dhe pastaj futet në lojë edhe rregulli ABCD dhe tani është futur dhe E-ja. Me A nën kuptojmë asimetrinë. Pra në qoftë se një nishan është asimetrik, në qoftë se në mënyrë imagjinare do ta palosnim, sipas vijave, sipas koordinatave, atëherë në qoftë se ai ka ndryshime, pra mund mos tjetë në formë rreti ose rrumbullak, mund tjetë katror, mund tjetë i formave të ndryshme, por në qoftë se ne gjejmë boshte ku ai mund të përputhet, jemi në rregull. Ky nishan nuk ka mundësi për të qenë i keq. Ndërsa në qoftë të se, në këto boshtet imaginare që ne krijojmë, shikojmë që një e katërta ka një formë, një e katërta një tjetër, pra prishet rregulli, prishet simetria, atëherë kemi të bëjmë me asimetrinë dhe këtu duhet të shqetësohemi. Ky është treguesi i parë. Pastaj vjen B-ja. B-ja është border ose anët, sepse këto janë gërma që janë marrë nga fjalët në anglisht, por që në përgjithësi njerëzit i kuptojnë dhe tashmë i kanë mësuar. Në qoftë se këto këndet ose të dalat nuk janë të rregullta, por vinë dhe formojnë në forma të ndryshme dhe të çuditshme, sërish duhet të shqetësohemi. Pra, mund të jetë në një sërish mund të ketë asimetri, po ka filluar të krijoj dhëmbëza, të krijoj të dala, pra nuk është një bordure rregullt, atëherë duhet të shqetësohemi, por nuk duhet të trembemi. Të gjitha këto nuk janë për të thënë që është melanom, por është për të na tërhequr vëmendjen, për të na tërhequr veshën që kujdes, po ndryshon nishani. Pastaj është C-ja, që është koloret ose ngjyrimet. Në qoftë se në një nishan, sa do i madh i çrregullt të jetë, dhe ngjyra është e njëjtë, sërish kjo është një tregues i mirë. Në qoftë se kemi shumë ngjyrime, që futet e bardha, e kafta në ngjyra të ndryshme, e zeza, fillon të ketë dhe të kuqe, ose fillon ndryshon në mes, sërish këtu kemi me ndryshim të koloreve dhe duhet të shqetësohemi, pra duhet të drejtohemi tek mjeku. Pastaj vjen D-ja, dimensioni. Dimensioni zakonisht thuhet që duhet të jetë 0.6. Megjithatë tani ka shumë ndryshime, ka dhe element, ka dhe nishane të cilët edhe në dimension më të vogël se diametri 6 mm kanë rezultuar që janë malinj. Megjithatë ngelet një për të kuptuar më thjesht është sa goma e lapsit. Sa goma e lapsit, në qoftë se keni një nishan sa goma e lapsit, kjo është një dimension i pranueshëm dhe nuk përbën problem. E tani është futur vitet e fundit dhe nënkupton evolimin ose rritjen, në qoftë se ai rritet del në sipërfaqe, se zakonisht melanomat në pjesën më të madhe të tyre janë nishane të sheshta. Ndërsa në qoftë se një nishan e vini re që fillon rritet mbi sipërfaqen e lëkurës, sërish duhet të shqetësoheni. Por shqetësimi duhet të jetë akoma më i madh në qoftë se ju vini re që shumë nga këto gërmat që neve përmendëm ose rregullat ju kanë ndryshuar.
Në përgjithësi pacientët që kanë shumë nishane e din dhe drejtojnë tek mjeku dermatolog rregullisht, ne ju themi një herë në vit, duhet të kontrollojnë ato që i kanë nishanet, por në rastet kur këto nishane kanë ndryshime, mjeku rekomandon kontrollin e tyre një herë në 6 muaj. Dhe në rastet kur ne kemi dyshime të forta, kërkojmë një herë në 3 muaj kontroll me dermatoskop. Dermatoskopi është një pajisje e vogël që në vijat të trasha mund të quajmë si një eko që shikon organet e barkut. Me dermatoskop, mjeku dermatolog arrin të dalloj ndryshimin e qelizave në sipërfaqen e lëkurës. Ai me anë të një zmadhimi, tani ka dermatoskop edhe shumë më të fuqishëm që kontrollojnë, ekzaminojnë dhe masin japin vetë dimensionet, por edhe me një dermatoskop të thjeshtë, që është një mjet pune i çdo dermatologu, neve marrim të dhëna që shpëtojnë jetë njerëzish, në qoftë se pacientët drejtohen tek ne. Këto janë gjëra të përgjithshme. Ndërsa, në rastet kur mjeku vëre ndryshime në një nishan të caktuar, dhe i rekomandon në pacientit për shumë që duhet të drejtohesh tek mjeku, tek kirurgu për ta hequr ose duhet ta ndjekësh. Në mënyrë kategorike nuk duhet të trembeni. Kur neve themi që një nishan duhet të hiqet, do të thotë që kjo është një sirenë alarmi. Dhe në qoftë se mjeku thotë nxitosa nuk është vonë, sërish duhet të besoni dhe të dëgjoni fjalën e mjekut. Këtë e kam për të gjithë teleshikuesit e televizionit tuaj dhe për çdo që e dëgjon emisionin. Nuk duhet të trembeni, por duhet të dëgjoni fjalën tonë, sepse shpesh herë pacienti na thot, po kam dëgjuar që nuk duhet ta ngacmoj nishanin. Po, është një mit shumë i përhapur. Është shumë i përhapur, ose komshiu im e ka hequr dikur dhe pastaj ka ndodhur që ka bërë exitus, ose ka përfunduar keq. Në fakt, kjo është për arsye se ky nishan është trajtuar me vonesë. Dhe në momentin që ti e ke trajtuar, ai tashmë e ka bërë dëmin e vet, le të themi. Në qoftë se nishanet hiqen në kohë, ato kanë disa faza që janë një çik më shumë specifike dhe nuk janë për dëgjuesit e thjeshtë. Ka disa faza dhe në qoftë se këto nishane trajtohen, kapen në fazat e hershme, njerëzit shpëtojnë. Por në qoftë se ju i lini derisa ato se nuk duhet ta prek se kështu është se kështu kam dëgjuar, ato këto nishane, kjo është e keqja e melanomës, e këtyre nishaneve. Në qoftë se kalojnë në fazat e thella, pra arrin të rriten dhe futen deri në shtresa të lëkurës ku kapen edhe enët e gjakut, atëherë këto qeliza me anë të enëve të gjakut, kapen nga enët e gjakut dhe vërshojnë në shumë organe, duke dhënë metastaza dhe duke dhënë vdekje të shpejtë. Për këtë arsye nuk duhet t'i lëmë nishanet të bëhen të këqij. Ndërsa në qoftë se i kapim në fazat e hershme, është e sigurt që ato njerëzit shpëtojnë dhe kanë trajtimin e duhur dhe nuk japin probleme vdekje prurëse. Duhet të kemi frikë nga procedura e heqjes së nishaneve, se besoj është diçka që i ndalon shumë pacientët që ta bëjnë. Jo vetëm i ndalon, po për shembull në shumë reklama në televizion, se unë nuk është se jam e interesuar ose të kem vajtur në për këto klinika, që thonë për shëmbull i heqim nishanet me disa produkte bimore, ose i heqim me këtë, i heqim me ato. Jo, një nishan duhet të hiqet vetëm në qoftë se një mjek dermatolog jep okejn për ta hequr, ose një mjek kirurg mendon, sepse dhe ata kanë, ose onkolog, kanë eksperiencën e vetë, se ata meren me heqjen e tyre, vetëm në qoftë se mjekët ju thonë që duhet ta hiqni këtë nishan, duhet ta hiqni në mënyrë kategorike duke i besuar mjekut, duhet ta hiqni vetëm te një mjek kirurg që sërisht, sepse dhe heqja e nishaneve ka disa rregulla. Hiqet në një limit nga pjesët e pastra, aty kur nuk ka invaduar akoma nishani ose melanina, pra duhet patjetër ta hiqni, të mos keni frikë fare, në qoftë se jeni në duart e mjekëve. Duhet të keni jashtëzakonisht shumë frikë në qoftë se përdorni mjekime popullore mbi nishane. Unë për shembull kam patur raste
që janë trajtuar, janë keq trajtuar nga ata që janë mjek popullor dhe ndoshta mund të mjekojnë shumë gjëra mirë, por në nishane do të thosha të gjithëve mos vini dorë, duhet patjetër të tregojnë kujdes edhe vetë pacientët, por edhe këta mjekues popullor, sepse nishanet janë një thikë me dy presa, le ta themi në gjuhë popullore dhe për të kuptuar më qartë. Doktoresh, një pyetje të fundit, ç'është e vërtetë apo ne jepni këshilla të vëra për gjithë ne që kemi bërë sjellje të gabuara dhe kjo ka ardhur si pasojë e mungesës informacionit, ç'është e vërtetë ose informacionit më tepër që ne marrim nga interneti? Kujdesi veçantë për grup mosha të caktuara, familja shkon e gjitha drejt plazhit tashmë në këto ditë para të ndërtuara. Tashmë duhet të gjithë të kujdesen. Nëse përpara kjo sëmundje shfaqej në mosha, sepse melanoma formohet vetëm nga ekspozimi në diell. Ti mund të kesh një nishan, mund të rrish gjithë jetën tënde pa ekspozuar asnjëherë në diell dhe ai nishan nuk bëhet kurrë malign. Ndërsa në rastet, pra dielli është ai që i shton, i përkeson dhe i ndryshon. Pra kujdesi i parë nis në raport me diellin. Në raporti me diellin është më kryesori, sepse vetëm në raport me diellin melanocitet që ndodhen në lëkurën tonë mund të shtohen në mënyrë të pakontrolluar dhe të krijojnë melanomat. Shtimi i pakontrolluar i melanociteve dhe i melaninës bën që të shfaqen melanomat. Pra nëse përpara ekspozimin e diell vinte nga ekspozimi ndër vite i nishaneve që mund të kishe në fytyrë ose edhe në trup, ose janë më të rrezikshme të shputave të këmbës dhe të palmave, të duarve, janë shumë të rrezikshme sepse ato dhe janë zona që kapen më shumë, por kanë edhe një shtres që i mbron më pak nga rrezatimi diellor. Në qoftë se përpara pra shfaqeshin në moshën e dytë ose të tretë, tani ka shumë në mosha të reja. Kjo për arsye të ekspozimit të pakontrolluar në diell. Kështu që mbrojtja nga dielli, meqense muaj maj prandaj është zgjedhur në fakt se je në fazën kur dielli dhe rrezatimi diellor është më i fuqishëm, por dhe ekspozimi në diell është më i madh i njerëzve, atëherë në këtë periudhë duhet të fillojë mbrojtja dhe mbrojtja është kategorikisht për të gjitha moshat shumë i rëndësishëm. Por më kujdes duhet të bëhet me moshat e reja, sepse ato janë në fakt që e duan dhe më shumë diellin, që e duan më shumë natyren, e duan një çik më shumë dhe ngjyrën, por ngjyra merret shumë më mirë dhe shumë më shëndetshme nëse merret me kujdes. Mos rrini në rrezatimin diellor pas orës 10 deri në ora 4 pasdite pa fotombrojtje. Ndërsa në fashat e orarit të mëngjesit deri në ora 10 dhe pas orës 4 mund të rrini edhe pa kremin mbrojtës, sepse rrezet nuk janë asnjëherë të dëmshme. Eqartë, doktore, këto ishin këshilla për kolegun tonë Gjojnë, që ne i themi gjithmonë të vendosë krem dielli në përditshmëri. Duhet ta detyroni, sepse më vonë mund t'ju falenderoj. Do mundohemi ta bëjmë dy gjë. Faleminderit shumë, doktore, vërtet një bisedë të çmuar kjo sot. Ishte kënaqësi shumë.